e cila ka një përgjegjës kryesor, që është Edi Rama dhe të tjerë rreth tij, të njohur Erjon Veliaj, Engjëlla Gaçi, Artur Metani, Damian Gjiknuri dhe ndonjë tjetër. Por e garantoj se kur kjo aferë nuk mund të groposet. Në groposën e kësaj afere, ai ka urdhëruar organizatën kriminale të Skapit që të mos trajtoj procedurën, e cila përbën kolonën kryesore mbi cilën ngrihet piramide e vjedhjes dhe korrupsionit të shekullit që është incineratorët. Ka urdhruar skapistët e ti të injorojnë procedurën, sepse procedura çon direkt tek ai, tek Agaçi i ti, tek Erjon Veliaj dhe hajdut të tjerë të kësaj organizate. Për i kujtes, qytetarëve, nuk është kjo një deklaratë politike, por Edi Rama në vitin 2014 anullon me një vendim korruptiv strategjinë më pashme të hartuar me një financim prej 4 milion eurosh nga Bashkimi Evropian për trajtimin e mbetjeve në Shqipëri bazuar në lëndfille, grumullim, seleksionim, riciklim. Rama u angazhua direkt vetë me ekipin e tij për të anulluar këtë strategji dhe për të shpallë gjendjen e emergjencës kombëtare, vetëm që të instalonte strategjinë e djegjes plehrave në të cilën ata parashikonin të vidhnin shqiptarve qindra milion euro. Edi Rama, pasi ka realizuar me firmën e tij ndryshimin e strategjisë, ka vendosur në buxhetin afatmesëm veprat e zeza korruptive të incineratorëve, sepse ato nuk ekzistonin. Edi Rama me Agaçin dhe Metanin janë famëzit, të cilët për ligjen pas firmosjeve të rrufeshme në 24 orë 17 firma në 9 dokumenta në dhjetor të vitit 2016 për procedurën negociata të mbyllura, procedurë për çka Rama u informua dy herë se është antiligjore nga drejtori i asaj kohe i entit prokurimeve publike. Por kjo për Ramën nuk ishte rëndësi. Ishte babzia e ti e të mërshme, sepse i kishte lezuar dhe dinte që mafia plehut është mafia që pasurohet më shpejt dhe më shumë, se mafia ka vuntin kriminale të shtrimit të plerave në Flori për pronart e sipërmarrjeve. Kështu që ai firmosi që të aplikohet një procedurë antiligjore në tenderimin e
e kompanive që do nërtonin incineratorët. Edi Rama, në një akt unik në historinë e botës, i dha firmosi në dhjetor të vitit 2016, vendim në këshillit ministrave për t'i dhënë bonus 8 pik një kompanie që nuk ekziston të kundë në Shqipëri. Një kompanie e cila do themelohej vetëm 9 muaj më vonë. Një ditë para se ajo dilte fitimtare e tendrit parashikuar.